Sikur dhe të mbushur me dije, dersit çdo herë me shije, u i freskët me shkretire, flaka dan në mesën sire. Ti gjithçka i dhe kësaj toke, se shumë sa i analoke. Kur dash me mbroj vatanin, nuk e nxove i stikamin. Thret e zanit e gjamia, por kam bet e fat kursia. Hajde hosht të pret gjemati, fjalla jo të rjedhë si mjalti. La dy paqo gjaj s'nu qani, djetani Balkanit. Kur stullon shpirtia strufi, i madhi hoqë mullaja kupi. Thank you.